Was ich jemi ne Diemer, wenn normalisch Diemerit, desim Koftore, desim Ojake, desim Zehjet tona, dhe në kujtohet zjari me cilën grohemi në dunja, në e kujtohet në zjarin e ahiretit, të cilën në zjarë hynë njerëzit nëse i bëjnë disa veprime të ndaluara dhe mbrohen prej ti nëse i bëjnë disa veprime tjera të caktuara. Andaj sot do t'i përmendim disa prej veprave që i ka përmendur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nëse ne i bëjmë ato, ose fjalë që nëse ne i themi ato, do t'jenë mburoj, do t'jenë mbrojtje nga zjarmi i gjehenimit. Pra, do bëjmë një lloj krahasimi mes nevojës tonë dimrit për zjarë që të ngrohemi dhe veprave që na ruajnë nga zjarmi i gjehenimit, Allahu na ruajt e mos e bëft asnjë prej nesh, unë që flas dhe ju që ndëgjoni, të ballafaqohen me zjarmin e gjehenimit kur insha Allahu Teala. Po. Shohim se çka thonë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë çështje. Do t'i përmendim disa prej tyre me lejen Allahu subhanahu wa taala dhe ndihmën e tij që të jenë për kujtim për mua dhe për ty e ti themi e ti bëjmë vazhdimisht që të na ruan Allahu nga zjarmi i xhehenemit insha Allahu taala. E para, të themi la ilaha illa Allah me bindje dhe sinqeritet. Fjala la ilaha illa Allah e cila del me sinqeritet nga zemrat tona dhe nga gjuha jon, të bindun në kuptimin dhe domethënien që i ka kjo fjalë, bëhet mburoj nga zjarmi i gjenimit. Tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Muadhi ibn Jabalit, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sidqan min qalbihi illa harrama Allahu alan nar illa harramahu Allahu alan nar. Nuk ka njeri që e thot me sinqeritet dhe vërtetësi nga zemra e tij fjalën la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah e nuk e mbron atë Allahu dhul jalal nga zjarmi i xhenemit. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihet e tyre. Pra, kush thot la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah është i mbrojtur nga zjarmi i xhenemit. Andaj thuani këtë fjalë, por jo vetëm ta përsërisim atë pa e kuptuar porosin dhe mesajin që në e për kjo fjallë. Që të besojmë se i vetmi që meriton adhurim është Allahu dhe asgjë të tërveçti nuk duhet të adhurohet dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është vula e gjithë pejgamberëve dhe ne duhet ndjekim rrugën e ti dhe të jetojmë si pas udhëzimeve dhe porosive të tia. Dhe normalisht, kjo porosi ka edhe transmitime tjera të cilat të gjitha e konfirmojnë këtë fakt të dëshmojmë se Allahu është i vetmi që meriton adhurim dhe se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i tij, na mbron Allahu nga zjarmi i xhehenemit. Dy, porosia e dytë ose vepra e dytë e cila na mbron nga zjarmi i xhehenemit, siç tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është sjellja e mirë dhe butësia jonë me tjerët. Allahu akbar. Komunikimi në shoqëri duhet të jetë me elegancë, me kulturë të lartë, me butësi, me fjalë të zgjeduara, jo me arrogancë, jo me vrasësi, jo me nënçmim, jo me ofendime, jo me fjalë banale, jo. Fjalë të ëmbla, fjalë të mira, sjellje të mirë, kështu neve na mëson Islami dhe na porosit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Transmeton Imam Tirmidhiu rahimullahu ta'ala në Jami'un e tij, koleksionin e tij nga Abdullah ibn Mesud radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Ala ukhbirukum bimen yahrumu ala an-nar. A ju tregoj se cili ka qenë i mbrojtur nga zjarmi i xhehenemit? Tha po, ala kulli qaribin hayyin sahlin. Allahu ka për ta mbrojtur nga zjarmi i xhehenemit se si njëri të afërt, komunikativ, shoqërueshëm, e dyta hayyin, do thot i lehtë, nuk bëhet bar për tjerët, sahlin do thot i kapshëm për komunikim njëri me tjetëri. Dhe thot, njëri i but, për dërlestar, i vëmenshëm, gëj ambël, si që kanë të regu, dhe më thonë, djetarët. Hadithi është sahi, si pas ulemave të hadithit. Pra, e dyte qenë ka komunikimi i lehtë me njerëzit, që na çdo ditë takojmë me njerëz, andaj ofro kulturën tane, buzqeshjen tane, fjalët e ëmbla tuaja, e fiton
dhe do të ketë garancë nga Allahu që t'jesh i mbrojtur nga zjarmi i xhehenemit. 3. Plurosja e këmbëve në rrugën e Zotit. Rruga e Zotit është rruga e mësimit të fejës Zotit, rruga e përhapjes e dijes së fejës e Zotit, rruga e pjesmarjes në beteja për të mbrojt fejën e Zotit, rruga e cila është përfitue riskun me halal që e jep në shërbim të fejës Zotit, e kështu më ra. Andaj plurosja e këmbëve në rrugë të Zotit të mbron nga zjarmi i xhenimit. Tregon Imam Buhariu rahimahullahu sahihun e tij, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men ghabarat qadamahu fi sabilillah harramahu Allahu 'ala an-nar." Ai njeriu që ka pluhnos këmbët e tij në rrugë të Zotit, atë e mbron Allahu nga zjarmi i xhenimit. Tash pluhrosja e këmbëve rrugë Zotit nën kupton xhihadin, po nën kupton kërkimin e dijes, po nën kupton kërkimin e rrezikut, po nën kupton angazhimin për t'i ofruar projektet dobiprurëse, zhvilluese të një shoqërie, të një familje, të një fshati e kështu me radhë. Andaj, nëse na jemi të përgatitur që të jemi në shërbim të fesë dhe në shërbim të njerëzve, atëherë do të mbrohemi nga zjarmi i xhehenemit. Tregon Imam Ibn Hibani rahimahullahu taala në Sahihun e tij nga Ebul Misbah al-Muqra'iu, i cili thot: "Ishim duke ecur në tokën romake dhe në një grup ku ishte edhe Malik ibn Abdullah al-Khuthamiu, do thot, dhe kaloi pranë nesh Malik ibn Jabir ibn Abdullah duke e majt një mushk me vete, e i tha Maliku: "Ja Abu Abdullah, irkep, hipi kësaj mushkës." E tha: "Pse? Pse ta bëj gjë tillë?" Tha: "Kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se ati që i plurnosen këmbët në rrugë Zotit, e mbron Allahu nga zjarmi i xhenemit." Do nuk duhet hipin në mushk, po do të ecin kam sikur se ecin edhe tjerë. E gëzoi kjo përgjigje Malik ibn Jabir ibn Abdullah radiallahu anhu, do e gëzoi fjala e Maliku Jabir ibn Abdullah radiallahu anhu, dhe pastaj tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Kujt i plurnosen këmbët në rrugën e Allahut, gjithsesi se Allahu ka për ta mbrojtur atë nga zjarmi i xhehenemit." 4. Për veprat të mira që na mbron nga zjarmi i xhehenemit është namazi, shtylla kryesore e Islamit. Andaj përderisa na e falim namazin, sigurisht se do të mbrohemi nga zjarmi i xhehenemit me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Tregon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahih të tjera nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Harrama Allahu 'ala an-nar an ta'kula athar as-sujud." Allahu ja ka ndaluar zjarmit të xhehenemit të djek gjurmët e sejdeve. Kur shkojmë në sejde, balli jon, huna jon, shuplakat tona, gjujtë ton, shputat tona bin në sejde. E madhrin Allahun. Këtë këto gjymtyr nuk mund të djek zjarmin e xhehenemit. Do thot këtë trupin e besimtarit e ka ndaluar Allahu ta djek, sidomos atij që e fal namazin. Gjithashtu transmetimin tjetër thot Imam Muhammedi rahimullahu taala se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Men hafadha ala salawat al-khams." Kush kujdeset për pesë kohët e namazit. Abdestin e tyre, kohën e tyre, rukun dhe sejdet e namazeve. Gjithsesi Allahu ka më mbrojt atë nga zjarmi i xhehenemit. Domthon kush falet, po e ka preokupim namazin si të rësi, edhe abdestin, edhe kohën, edhe rukun, edhe sejdet, nuk e bën shkeleshko, po është me prioritet të lartë në jetën e tij namazi. Atë Allahu e mbron nga zjarmi i xhehenemit. Këtë hadith e gjykojnë ulemat hadithit si hadith hasen prej tyre dhe Sheikh Albani rahimullahu taala. Te namazi hin për shembull edhe katër sunetet para drekës dhe katër sunetet pas drekës, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hadithi që bërihet e Abu Dawudi dhe Tirmidhiu, si hadith ka thënë ulemat hadithi sak: "Men hafadha ala arba'i rak'ati qabla dhuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allahu 'ala an-nar." Kush i fal rregullisht katër rekate sunet para drekës dhe katër rekate sunet pas drekës, atë e mbron Allahu nga zjarmi i xhehenemit. Pra kjo është e katërta dhe e pesta, namazi si të rësi dhe katër sunetet para dhe mbrapa të drekës. 6. Përmendja Allahu dhe Gjellal gjatë vdekjes, në momentin kur shtrihesh me vdekje, në shtratin e vdekjes, duke dërgj, e përmend Allahu subhanahu wa taala dhe thu la ilaha illallah. Është garant se Allahu ka më mbrojtur nga zjarmi i xhehenemit.
Tregon Imam Ibn Majah rahimahullah në sunen e tij se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë idha qala al-abdu la ilaha illa Allah wallahu akbar yaqulu Allahu azza wa jall sadaqa abdi la ilaha illa ana wa ana akbar. Kur thot njeriu do thot la ilaha illa Allah, nuk ka hyni që më të adhurojmë veç Allahut, dhe Allahu akbar, Allahu është më i madhi. Thot Allahu i madhëshëm, vërtetën e ka thënë robi im se s'ka zot tjetër veç me dhe se un jam më i madhi. E kur thot robi la ilaha illa Allah wahdahu, s'ka hyni tjetër veç ti, veç Allahu që është një, thot Allahu i madhëshëm sadaka abdi, vërtetën e thot robi im la ilaha illa ana wahdi, s'ka hyni tjetër veç me, un jam i vetmi që meritoj adhurim. Pastaj thot kur thot robi la ilaha illa Allah la sharika lah, s'ka hyni tjetër veç Allahut i cili është pa ortak, thot Allahu sadaka abdi, vërtetën e thot robi im la ilaha illa ana wala sharika li, un jam i vetmi që meritoj adhurim dhe un nuk kam ortak në këtë adhurim. E kur thot robi la ilaha illa Allah lahu al-mulk wal hamdu, la ilaha illa Allah, s'ka hyni tjetër veç Allahut, atij takon lavdi dhe pushteti, thot Allahu, vërtetën e thot robi im, nuk ka hyni tjetër veç meje, mua më takon pushteti dhe falëndrimi. E kur thot robi la ilaha illa Allahu wala hawla wala quwata illa billah, nuk ka hyni tjetër veç Allahut dhe se s'ka forcë dhe mundësi përveç me Allahun, thot vërtetën e thot robi im, un jam i vetmi Zot që meritoj të adhurohem dhe s'ka fuqi edhe mundësi përveç me mua. Pastaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men ruziqahunna inda mautihi lam tamassahu an-nar, kujt ja mundson Allahu këto fjalë mi thonë në momentin kur vdes, nuk e prek zjarë me gjehenemi atë njëri. Qa me thonë, la ilaha illa Allahu, wahdahu la shirike lah, lehu l-mulku, walau l-hamdu, wa hua la kulli shein qadir, la ilaha illa Allahu, wala hawla, wala kuwata illa billah, ku shë thot këtë dhikr, këtë përmenit Allahut në momentin kur e jep shpirtin, atë njëri dhe më thonë, nuk e prek zjarë me i gjehenemi. Shtatë, të qash nga friga për Allahu subhanahu wa taala dhe syri i cili rrin zgjuar gjithë natën duke ruajtur muslimanët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thon aynani la tamassahuma an-nar, dy sy nuk i prek zjarrin e xhenemit, aynun baket min khashyati llah, syri i cili qau nga friga për Allahut dhe syri i cili mbeti pa gjumë gjithë natën mbeti i hapur duke ruajtur në rrugt të Allahut subhanahu wa taala. Këtë hadith e transmeton Imam Tabraniu në Mu'jam al-Kabir dhe për të ulemat kanë thënë që është hadith sahih për këtë dhe Sheikh Albani rahimahullahu taala. Ulja e shikimit nga harami, nga parja e skenave të ndaluara fetarisht, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Thalathatun la tara ayunuhum an-nar", tre sy nuk e shohin zjarmin e xhehenemit. Prej tyre e përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe aynun ghadat an maharimillah, syri i cili është ul, është mbyll, mos shef gjërat e ndaluara fetarisht. Nënt, sabri kur ta humb një fëmijë, kur na vdesin njerëzit që i duam, gjithë na mërzitemi. Am po na vdeku një fëmijë i vogël, sidomos mërzia është edhe më e madhe. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë njeriu i cili bën sabër në këto momente, kur i vdes një fëmijë i vogël, i garanton, do thot, mbrojtje nga zjarmi i xhenemit. Tregon Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahih të tjera nga Ebu Hurajra radhiyallahu anhu, i cili thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon: "La yamutu li ahadin min al-muslimin thalathatu min al-waladi fatamassahu an-naru illa tahillatu al-qasam", nuk ndodh që Allahu ta sprovon dikën të vdesin tre fëmijë e ta prek zjarmi i xhenemit. E të bën sabër në këto fatkeqësi e ta prek zjarmi i xhenemit. Do thot, nëse Allahu sprovon me të marr tre fëmijë, e të je sabërli, nuk ka mundësi me të prek zjarmi i xhenemit përveç zbatimin e betimit të tij, betimi që përmend Allahu në Kur'an: "Wa ma minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya", jo kush ka me kalu xhenemin, po jo me hyn xhenem për të djeg, po me kalu, do thot, kalimthi si zbatim i betimit të Allahut subhanahu wa taala. Pra këto janë nën gjërat që nëse ne i kemi në jetën tonë, me lejen dhe ndihmën e Allahut subhanahu wa taala, do të mbrohemi nga zjarmi i xhehenemit. Ti përmendim edhe një herë kalimthi që ti majmë mend. E para, themi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sinqerisht dhe me vërtetësi. E dyta, të jemi të sjellshëm, të moralshëm, gojë ëmël, fjalëbut me njerëzit. Tre,
të pluhnosim këmbët në rrugën Allahu subhanahu wa taala, 4 të kujdesim për namazin, 5 kujdesim për sunet e drekës 4 para dhe 4 mbrapa, 6 ta përmendim Allahun gjatë dhënjes së shpirtit, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah, lahul mulku wal hamdu wa la kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah. 7 ata që qan për hir Zotit, 8 ai që ruan rrugën rrug Zotit, 9 ai që ul shikimin për hir Zotit, 10 ai që bën sabër kur i vdesin fëmijët dhe e shpreson shpërblimin për Allahu subhanahu wa taala. Pra, ti kemi parasysh këto vepra, të cilat na ruajnë nga zjarmi i xhenemit, që të gjitha këto nënkuptojmë zbatim urdhave Zotit dhe zbatim të porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu na bof të ktill, na ruajt nga e keqja e dunjas edhe zjarmi i ahiretit. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmatullahi wa barakatuh.